Në seancën e kësaj të marte në Gjykatën e Posaçme, i pandehuri Henrik Hoxhaj në dosjen Plumbi i Artë rrëfeu të tjera detaje në lidhje me atentatet mafioze. Hoxhaj deklaroi se Nuredin Dumani i kishte ofruar 100.000 euro për vrasjen e Lulzim Mashës dhe 150.000 euro për vrasjen e të birit. Porosia ishte për të ekzekutuar djalin, por atë nuk e gjetën, ndërkohë atentati ndaj biznesmenit Masha dështoi. Për Lulzim Mashën porosinë për këtë rast Nuredini ma ka dhënë në Kosovë. Porosia fillimisht ishte për djalin e Lulzim Mashës, por nuk e gjetëm. Nuk po gjenim të birin dhe menduam të godisnim të atin, që të vinte ky nga jashtë. Kështu i bënim ne këto punë. Kur bëmë ngjarjen ndaj Lulzim Mashës, unë dëgjoja çdo gjë në radio, se kisha radio policie. Skerdi doli huq dhe i ngeci arma. Në radio jepeshin përshkrimet e tij. Ndër të tjera Hoxhaj tregoi dhe atentatin ndaj Nuredin Dumanit ku mbeti plagosur rëndë. Hoxhaj u shpreh se ishte ai që i shpëtoi jetën. Sipas tij Dumani i kishte thënë se shofer në atentat ka qenë Talo Çela. Pastaj më shkruan Nuredini më thotë o Kusho, hajde se më vranë. Shkova atje e marr Nuredinin, mora dhe dy armët. Më tha më ço në Durrës. Nuk e çoja dot dhe e mora në Fier. E çova te shtëpia ku rrinte ai. Mora në telefon një të njohurin tim, Bledin. I thashë më duhen dy doktorë. I tregova armën dhe i thashë se do vini se s'bën te shtëpia. E pashë Nuredinin dhe i ishte nxirë buza. Më thanë do t'i ketë vajtur plumbi në stomak. Në sallë nuk e fusim dot dhe i detyrova ta zgjidhnin aty dhe ta shpëtonin atë palaçon. Pastaj erdhi policia aty, nuk e di se si. Unë Nuredinin e kam mbajtur edhe në mes të Tiranës. Pastaj Nuredini na shiti të gjithëve. Ne kemi vra 100 si puna e Nuredinit. Kur e pyeta Nuredinin për ngjarjen më tha mua ishin 4 veta, 3 me maska, shoferi pa maskë ishte Talo Çela. Unë nuk e besova, por kështu më tha. Në dëshminë e javës kaluar, Henrik Hoxhaj rrëfeu për mënyrën se si arritën që të vrisnin Dorian Shkozën në Durrës, duke treguar prishjet mes grupeve kriminale dhe pazaret e drogës.